Shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, përshëndetje. Jemi me emisionin e radhës me shumë të ftuar nga lëmijë të ndryshme, sidomos apo kryesisht kemi të ftuar të rinj, të talentuar, të cilët janë ardhmëria jonë, ardhmëria e kombit tonë. Të parët të ftuar sonte në emisionin e Radio Televizionit Syri Blu janë nga klubi i futbollit Besa Bilbien, këtu në Zvicër, të cilët do të na flasin për mënyrën se si është themeluar ky klub, për rrjetën se si është duke funksionuar ky klub, por edhe për sukseset, ndoshta edhe për planet për në të ardhmen. Të ftuar nga klubi i futbollit Besa Bilbien, kemi zotrin Skender Thaçi, menaxher i klubit Besa Bilbien, futbolistin Dardan Ali Demaj dhe përgjegjësin e juniorëve në klubin e futbollit Besa zotri Zimer Shala. Të nderuar, mirë se erdhët në studion e Radio Televizionit Syri Blu. Mirë se gjem, faleminderit juve për ftesë. Shëndetje për ju, stafin tuaj dhe naturisht për komunitetin shqiptar në veçantë shikues të televizorit Radio Syri Blu. Faleminderit. Atëre, Skender, fillojmë nga ju. Mund na jepni pak të dhëna se kur është themeluar klubi i futbollit Besa Bilbien? Klubi futbollistik Besa, respektivisht klubet shqiptare në Bilbien, dhe rrethin datojnë qysh para 10 viteve. Do kanë qenë klubi futbollistik Qeneria dhe Rinia. Me fuzionimin e dy klubeve, do thotë respektivisht në vitin 2010 me një kurrik, është bërë fuzionimi klubeve Rinia dhe Qeneria dhe kanë ndarë në konkludim që ta marrë një emën i cilit i rrëmbullakson dhe i mbledh të gjithë shqiptarët nga gjitha treva të shqiptarë ku do që vinë ata me emën FC Besa. Pra, FC Besa daton oficiel prej vitit 2010 me një korrik. Faktikisht jeni besatuar të gjithë të funksiononi me një klub si shqiptarë në rajonin e Bilit. Po, eksakt, ashtu të maherët si që potencova pra në pyetjen e parë të juaj, se do të vitet e para, apo 5 vitet e para, do të deri në vitin, dhe vitet e 10, ashtu që si kanë startuar, klubi futbolistik Rinia ka qenë një klub me dorë shok, dhe pjesa tjetër e Qeneria, natyrisht që ka qenë pjesë apo strategia italianve, po ku kanë performu vetëm shqiptare. Mandena mas rritës edhe interesimit të komitetit shqiptar në Bilbien dhe rrëthin interesimit të tyre për të qasur në klub dhe për të bërma profesionale dhe për të bashkuar rrëth të asajt për cilin e flasim për shumë vite dhe në veçanti shqiptar dhe komitetit shqiptar dhe tëtë në Zvicër dhe aj aqë ma tebër në Bilbien kanë arë në ujdi, respektivisht në konkludim që ta themelim për një klub në klub i cili ishte në nëmbrel të gjithë shqiptare, pra FC Besa. FC Besa, sa kategori të saj e ka, në të si klub? Klubi FC Besa ka, të thot, ekipin e parë, po respektivisht ekipa e dy që garon në ligën zvicrane, konkretisht në Bilbien. Andena kemi ligën e katër, kemi ligën të juniorve, dhe naturisht i kemi edhe 4 ekipet e juniorëve, ku edhe këtu e kemi edhe njëri unë përgjës dhe kompetent, zotë i Zime Shalën, ku dua naturisht ta falenderoj këtë për kontributin dhe për kushtimin e tij të çmueshëm për juniorët dhe në veçanti edhe gjithë strukturën organizative të FC Besës, të cilët me përkushtim, me plot, me vullnet dhe me gatishmëri punojnë për interes të klubit FC Besa dhe shqiptarë kudo që jo, ku dhe që jetojnë e Bilbien dhe rrëthin. Interesimi është për ne, të thotë, nëse me lejot pak të zgjerohëm këtu, saj përket qeshtës të juniorëve, ne jemi shumë të interesuar që shqiptarët në Bilbien dhe rrëthin, ku dhe që janë, që t'janë pjesë i klubit futbolistik e FC Besa, kur ata lojtarë personalisht vetë do të përfitojnë si në aspektin fizik, adhe në aspektin edukativ, ndër na do t'jenë njërë si do t'ka me vlerë, do të përfitojnë aspektin kulturor. Se futbolli nuk është vetëm arritur financiarë, po futbolli është edukat, futbolli të rëgon nga dëshmëri për të bashkëpunuar edhe me komunitetet tjera, me një fjalë për të integruar edhe në
në shtetin ku jetojmë, pra këtu në Bilbien. Mos ta marrim atin se futbolli vetëm çështje apo mjet element financiar për të përfituar. Përfitojmë pra se që thash edhe më herët të gjitha nivelet, qoftë juniort apo i riu, natyrisht prindit e tina dhe shokët e tina, këtë rastin, këtë kontekst, mësohen rinia apo junioret si të ndojnë të minët e të keqen, bashkarisht, si të punojnë bashkarisht. Futbolli ka këtë ideologjia apo filozofia e futbollit, respektivisht e klubit FC Besa, është që ti mbledhim të gjithë në një mbrell, do të thotë në FC Besën, dhe të edukohen në gjitha masat. Por nëse kanë fat, natyrisht që kanë edhe talent, jemi shumë më të interesuar, natyrisht ne ndihemi shumë të kënaqur në të lumtur, ata nëse arrin në përmasa ndërkombëtare, ku ne kemi edhe Agnesën, e cila është lumtur për stacionin e Zvicrës, është në klubin ton, lumtur për U12. Dhe kjo është natyrisht një arritur FC Besës, e cila ka pruar klubin deri në këtë gjendje, dhe profesionalizmin dhe përkushtimin që tregon për junioret në veçanti. Po, keni edhe kategorinë e femrave, vajzave të në FC Besa? Ne nuk kemi, FC Besa për momentin nuk ka, po jemi duke punuar në këtë drejtim që natyrisht dhe këtë fenomen apo këtë kategori të gjinisë së butë, respektivisht të femrave që të inkuadrojmë dhe të hapim edhe na të kemi natyrisht edhe një ekip për femrat të cilët që ato dhe të kanë mundësi atë jenë pjesë e klubit edhe strukturës të FC Besës. Ashtu si shtatë edhe ju, edhe në fillim të misionit, në sonë të prezentojmë FC Besën, por prezentojmë juniorët e FC Besës, dhe i ftuari i radhës është përgjegjësi i klubit FC Besa për juniorët, zotri Zimer Shala. Këti Shala, mund në të regoni pak sa kategori faktikisht keni në ekipin e juniorëve? Se pari e përshëndes, faleminderit shumë për ftesën që na keni bërë. Për momentin, ne i kemi 4 kategori të juniorave, mirë po nga fillimi i sezoni pranveror, e kemi formuar edhe një kategori tjetër që e kemi pasë është obligueshme, startojmë me juniorat E, mirë po për momentin i kemi 2 kategorit e juniorat D, kemi kategorin juniorat C dhe kategorin e juniorat B. Si janë duke shkuar punët me këto kategori? Dhe qëfar rezultatet është keni arritur? Dere me tani kemi rezultatet të mira. Duke marë parasysh që jemi një klub i jo, në kohët gjatë, mirë për falëndrimit dhe vullnetit të njerëzve që në kanë dimuar në gjithë aspekt, punët e në të shko shumë mirë njerë për njerë. Në cilat liga garoni me juniorët? Po, këto janë, dohanë, juniorat B janë kategoria, si të thëmë, është mosha 16 vjeqare, 15-16, mandaj vjenë më poshtë kategoria C-ja, që është mosha 14-13 vjeqare, kategoria D është mosha 11-12 vjeqare, mirë po tash, për i fillimi e sezonit për në veror, është format edhe ekipi juniorat E, që janë më dvegjel, sepse interesime është shumë i madhë, dhe në obligonë, shkojmi edhe me juniorat E. Kur thoni se interesimi është i madh, bisedohet tu për interesim nga ana e shqiptarëve të cilët jetojnë këtu, apo edhe komuniteteve, apo nacionaliteteve tjera? Them të drejten, jo vëtë me shqiptarëve, mi po edhe nacionalitete tjera. Kemi në ekipe tona, jo dhe me shqiptarë, kemi nacionalitetit Turqë, nacionalitetit Zviceranë, përgjësi, mirë po, qka është më resenshme, që janë knaqër, knaqër me punën që e bëjmë, jemi knaqër me vetarë që janë prezent, është çdo lavdatë. Në mesin tonë, apo në studio, është edhe një prej 3 futbolistëve të cilat i kemi ftuar sonte në studio në Radio Televizionit Siri Blu, se dohet për futbolistin Tardan Alidengaj. Tardan, në qëfar pozicioni luani ju në ekipin e FC Besës? Luajnë mas fushore. Sa ndihmoni ju klubit, sepse gjithçka organizohet apo pësohet nëse nuk kemi një mesfush të mirë?
Çfarë konkretisht do të thonë ju e lidhni lojën apo çfarë bëni ju si futbollist? Ja, luna e lidh me lojën. Është pozicion apo vend që ju e keni preferuar apo ju ka preferuar që të luani nga ai trajnerit? Ju ka sugjeruar që të luani? Pozicionin që i kena? Po, do të thonë ju konkretisht, do të thonë ju ka thënë trajneri se duhet të luani në këtë pozicion apo ju e gjeni vetveten më mirë? Ja, trajneri na ka thënë për me luaj. Shumë mirë. Të kthehemi prapë me menaxherin e FC Besës, zoti Skënder Thaçin. Zoti Skënder, si është në përgjithësi gjendja e klubit, gjithashtu edhe në aspektin financiar apo organizativ, sa jeni të kënaqur me organizimin me gjithçka që funksionon në FC Besa? FC Besa ka nevojë për përkraje, ka nevojë për përkraje financiare, për mbështetje morale, mbështetje sursën njerëzore. Ne kemi një strukturë jashtëzakonisht shumë të përgatitur dhe shumë profesionale, njerëz të cilët janë të vullnetit të mirë, punojnë me përkushtim dhe të gjithë natyrisht kohën që humbin për FC Besën e bëjnë atërish vetë falas. Neve kemi shumë dalje nga klubi, është një shumë është maramense, nëse dikujtja përmentot, bi 100.000 franga për sezon, me pas dalje nga një klub, është diçka është shumë e madhe, po falë sponsoruzve dhe kontributit e vonetit e mirë njëzë dhe sportdashës, se cilja dojnë të mirë në sportit, e në këtë rast të FC Besës, ndimojnë që klubi të hecë për para, se ne edhe ma herë të potencumë dhe bisedumë, se jemi shumë të interesumë që rinia, do të të juniorët, të janë pjesë e integrimit, pra se po më duhet prapë të presritje dhe fjalet e më aparë, pra sporti është kulturë dhe ne mendojmë që në përmjet sportit që fëmijët tanë të edukojmë, dhe ashtë ma tepa ata që të ka mundësia po të mërinë diçka, është natyrisht në interesën e tyre. Por, këthejmë prapë të pyqja juaj. Këtë kontekst dua që t'i falenderoj natyrisht të gjithë sponsorët se cilët ndihmuan në FC Besën, se cilët kanë shprej vullnetin dhe gatishmërinë që të jenë pjesë sponsoruese e FC Besës, por në këtë rast nëse më lejohet i bëj apel të gjithë atyre të cilët janë afarist në Benë dhe rrethin, as më tepër ata të cilët kanë bizneset e tyre në Bjel, që të vinë të vinë të ndihmojnë natyrisht FC Besën, se FC Besa është për ne, është të thotë për ne, për komitetin shqiptar në veçanti, natyrisht edhe më herë se që ta edhe Abmani apo prezidenti juniorve zotri Shala, ne jemi të interesum që edhe komitetet tjera të performojnë, por natyrisht është të linje është të kemi shqiptarët. Exakt, ashtu dhe. Zëtëni Zimer, qëfar rezultat është në përgjësi kanë arriti juniorët e FC Besës? Mundet të dëveshonit i shkanë këtë rritin? Dhe drejten, duke para angazhimin e gjithë spektrit futbolistik, kemi pasë rezultatet mira, përgjësi me juniora, ku jemi në mes, ose të themi në vendin e tretë tabeles, në gjithë kategori, edhe pse jemi një klub që nuk kemi kohë gjatë, nuk egzistojmë që kohë gjatë, mirë po falë angazhimit edhe njëherë dishtë ati përshëndes të gjithë, ata që ndihmojnë klubin, se nëse nuk ka qenë ndihma e tyre, vështirë e kemi pasë me ardhëm këto rezultate, mirë po kemi rezultate të këndshme, këtë lëmi. Dardan, një pyqe të fundit për ju, për para se të iftojmë shokët tuaj, si cili futbolist dëshironi të arrinin karjerën tuaj? Cilin futbolist dëshironi ta, apo e keni në zemër? Që e du e qekëm, në kamarak mesin. Cile? Mesin. A, mesin. Si gjithë. Si gjithë. Si shumica, jo. Po ndë një futbolist shqiptar? Me qenë se këtu në Zvicër ka shumë futbolist shqiptar, cilët edhe luajnë për reprezentacionin e Zvicërës. Ta zëmë Shaqirin, Gjakën... Për shqiptar, Shaqirin, Gjakën, qështë, Valen Beramen, qështë. Shumë mirë. Atërë unë ju falemderoj që ishit pjesë Syri Blu, që datë
intervistë për Syri Blu, dhe ftoj që në skenë të ngjitet futbollisti Almuit Thaçi. Juve ju faleminderit për prezencën. Atëherë mirë se erdhët në studion e Radio Televizionit Syri Blu, Almuit Thaçi. Atëherë mund na thoni çfarë, në cilën pozicion luani ju në ekipin e FCB-s? Unë luaj mes djath ose majt. Njerë ja kumë njësë mbrucje, tani më ka qëllu treneri mes. Ju pëlqen të luani këtu ku jeni duke luajtur, apo në pozicionin ju ku keni filluar? Ju tash, mes është me mirë. Mirë është. Si, ku e keni filluar, atë, prej ku është zbuluar e talenti juaj si futbolist? Njerë ja kumë njësë, gjithë ja kumë njësë ka pak me lujtë me 5 vjetë me shok, tani akum njësë në shku në klub. Dhe si është e karierën, do bësh një futbolist profesionist? Ajo, shkolla para tani. Këthemi sërish me zotri Skender Thaçin, menageri FCB-s. Sa ju ofroni të gjithve trajnerve, futbolistve, mbështetjen, si kryesi apo si udhëheqësi e klubit? Ne si kryesi jemi shumë të interesum që edhe trenerët të ndiveten komod në punën të cilën e bajnë. Natërisht, ata janë kompetent për punën e tyre, por edhe paguen nga klubi. Ashtu më herësi që potencovat është, neve kemi dalin dhe 100.000 franga, mbi 100.000 franga, këtu vim pra dhe pagesat e trenerëve edhe shumë tjera, cilët edhe trenerët të ndiveten komod për me bë punën ashtu si që kërkon edhe ideologia, filozofia e FCB-s. Si keni bashkëpunimin me klube tjera shqiptare, plus jashtë Bilbienit? Ne kemi bashkëpunim jashtë zakonisht nivel të shkëlqyshëm me gjitha klubet shqiptare të cilat performojnë në tërë Zicrën. Jemi shok me gjithu, ja, mujmë të me përgjësin matë madhe dhe ndimojmë kështu klubin, ndimojmë njën i tjetërin. Zotri Zimer, cila prej kategorisë e juniorëve është me mirë? Më të veçonin ndë njerën prej grupe? Êshtë shtirë të veqohet, mirë po të thëpë të drejten kategoria C. Êshtë pak ma e avancume, shkaku se kanë fillu më heret dhe kanë pas kohë më shumë si me egzistu, si do mos që 4 vite egzistojnë si klub e FCB-s, që e është arsye që janë pak më të avancuar për para. Mirë, për përgjësi janë, gjitha kategoritë janë mirë. Almuit, si cili futbolist do kështë dashur të arrish në karjerën të uaj? Plasë këtu, tash të dëmjep një përgjigje edhe për ndë një futbolist të uaj, pa dhe ndë një futbolist shqiptar, tash, mas bëmi gjithësi Mesi. Nuk e kam shumë fort Mesin që. Onë, Granit Xhaka lumë shumë. Ke pas kontakt, ke bisitu ndë njerë me Granitin, je takuar? Njerë e kom vizitu Gjerdan Qaqirin. Si ju ka pritur? Mirë. Ka e pa autogram. Shumë mirë. Dhe ta që, atëre, me që jemi ka fundi emisionit, para më shumë se një jave u hëtë shorti për kampionatin e Europian Francë 2016. Në një grup dhe jenë Shqipëria dhe Zvicra e Shqiptarve. Unë kërkova një opinion, një mendim të duajim për këtë, po mund të në thoni përshikusit e Radio Televizionit Syri Blu, si e shqipni këtë shortë? Qërë në deshje pritni? Êshtë natërisht, është shumë interesant edhe hedhja shortit, apo e dy ekipeve shqiptare të atë me përgjësi matë madhe, ajo Shqipëris dhe natërisht e Zvicrës ku përformojnë pjesa dërmuse shqiptarë, në stacionin Zicrës, është edhe një mundësi shumë e mirë që në kontinentin matë vjetër të botës, pra në Evropë, që të shihen shqiptarë duke luajtur, është një mundësi mirë për promovimin e shqiptarëve në kampionatën evropian. Natyrisht edhe pjesën tjetër është pak edhe provokative, natyrisht edhe emocionale, por unë jam shumë i lumtur që janë në një ekip. Dhe uroj që... Për cilën do bonit, Oslak?
punat është na jemi shumë të interesuar që kombëtarja të ecë përpara, së për herë të parë që prezanton apo merr pjesë në garat kualifikuese të qoftë kampionatit evropian apo botëror. Edhe urojmë që të kualifikohet për në rundin e parë. Edhe Zvicrën, edhe për Zvicrën natyrisht jemi shumë të interesuar që edhe ajo, po pse jo të dy ekipet bashkarisht po paralelisht të kualifikohen pra në rundin e parë, kështu që bashkarisht të shkojnë përpara se ne jetojmë në Zvicrë natyrisht, edhe jemi mirënjohës kontributit edhe dëshmërisë qytetit zyrtar të cilët kanë dhënë për komunitetin shqiptar, në veçantë ndihmat të cilën kanë ndihmuar shqiptarët, qoftë në fluksin e refugjatëve apo gjatë luftrave, qoftë edhe në Kosovë, në Maqedoni dhe në Lugin. Dhe natyrisht duhet edhe këtë mirënjohje ta kthejmë edhe në mënyrë sa më njerëzore të mundshme. Zoti Shala, sa i keni kushtet në klub për të përgatitur, flas këtu për terrenin, për kushtet tjera? Kushtet që i kemi janë shumë të mira. Nuk na mungon diçka që klubet tjera nuk e kanë. I kemi të gjitha kushtet. Ku i zhvilloni përgatitjet edhe ndeshjet? Përgatitjet i kemi në Bilbien. Është stadioni që në kanë dhënë komunja, është shumë niveleve të mira. Nuk na mungon. Sejmë drejtën, i kemi gjitha kurse që ka i duhet një klubit, i kemi gjitha. Almujt, për cilën reprezentacion do bësh tifoz lokti apo të në Francë? Për Zvicrën apo për Shqipërin? Sepse në anën e majtë më banë një simbolin tonë të komtar. Ta shë da jesh për Shqipërin apo për Zvicrën? Normal për dyat. Po ma tje për pak? Për Shqipërin. Për Shqipërin. Unë të falenderoj që ishe pjesë e misionit të në radiotelevizionin Syri Blu dhe ftoj futbolistin e tretë dhe të fundit për sonte, futbolistin Eridon Shala. Eridon, mirë se erdhët në studijen e radiotelevizionit Syri Blu. Falenderoj. A mund të në thoni në qëfar pozicioni luani në ekipin e FCBS-ës? Pra, unë luin në mbroqë. Mbroqë, po. Je një mbrojtës i mirë, po... Shpet, kolaj mund të qenën golla futbolistët mund është ta? Ja, pra, po Gjamir. Gjamir. Si cili futbolistë mbrojtës të shiron të bëheni? Pra, si Cana. Cana. A Lorik Cana. Mi paj, pozicionin atyrori Lorik Canës nuk është... Mbrojtësi, ajo është një pozicion cilën e luan vetëm në reprezentacionin e Shqipërisë. Po në Francë, për cilën kombëtare do bëni tifoz lok? Për Zvicrën apo për Shqipërinë? Pak më shumë për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Për cilit vend vini në Kosovë? Për cilit rajon? I Drenasin. Për i Drenasin? Po. Dhe ju jenit një tipik një më rënjë patriotit dhe sigurisht se mate për ju ra zemra për kombëtaren kuqezi. Po sa i keni mbështetjen e trenerve për të ecur dhe për të pasur një karierë sa më të mirë në FCBS apo si futbolist? Sa ju ndimojnë treneret, sa bashkunojnë me ju, sa janë human me ju? Shumë. Futbolin ju vete keni dashur, apo prindi jua ju ka shtyrë të bëhen futbolist? Unë vetë kom dasht më lufën për për. Shumë mirë. Sigurisht kanë edhe emocionet e tyre. Po, natyrisht po. Po, besoj se me kalimin e kohës ne dhe t'jemi... Pa ka dhe babi në apër pak e po frigohet pak. E që mësë ngushta. Shumit. Zoti Skënder, jeni edhe kryetari Unionit të Klubeve Shqiptare këtu në Zvicër. Si e shini, apo si e vlerësoni të arriturat, suksesin, apo përparimin e Klubeve Shqiptare këtu në përgjësi në Zvicër? Një mendim të uaj.
O, nëse flasni se si në kryetar të Unionit të Klubeve të Futbollit Shqiptar në Zvicër, natyrisht jemi shumë të kënaqur si Union për gjitha klubet shqiptare të cilët janë në Zvicër. Neve kemi 25 klube shqiptare. Janë me të vërtetë kanë jashtëzakonisht një strukturë shumë të mirëfillt dhe shumë profesionale. I përgëzoj të gjitha klubet për të arritur ato tyre. Tash janë shqiptarët me të vërtetë shekulli shqiptarëve në futboll, por jo vetëm në futboll, por edhe në lamitë të tjera. Dua që dhe më së mirë për të rast dhe në emër të Unionit të klubit futbol shqiptar të i falendroj të i përgëzoj të gjithë shqiptarët, klubet shqiptarët të cilë performojnë në Ligat të Zvicrës, të i falendroj dhe të i uroj për të arriturat e tyre dhe të i uroj një vit të mbarë dhe një vit në 2016. Zëti, Zimer, me qënë si jemi në fund të emisionit, cilat dhe ishte dëshira juaj dhe synimi juaj për vitin 2016, me qënë se 2015 ta vëse është në përfundim, për ju si përgjegje si juniorve në FC Besa? Thëmë që drejten, synimi jonë është që klubin FC Besa të vazhdojmë, kështu se jemi mirë po dhe kemi rezultatet dhe më të mira. Po, në veçanti, nëse vje për trasë të i përshëndes, se do mos kryesin e FC Besës, përgjësi e bëjnë një punë për zdo lavdat, se nuk është edhe e lehtë, ku jemi këtë vend, gjemi edhe një kohë, që duhet një kohë këgjama dhe, mirë po falë vullnetit mirë, falë unës të palosme që e bëjnë, kemi rezultate mirë, po shpresojmë që të kemi edhe më të mirë rezultate në vitin 2016. Ne në emër të ekipit e Radio Televizionit Siri Blu, ekipit FC Besës, të klubit futbolit Besa, Bilbien, ju dëshirojmë suksese dhe dashë zoti ju sa më mirë të në prezentoni si klub, si komunitet, në më thonë këtu në Zvicër. Falënderoj shumë për ftesën. Edhe një pyetje të fundit për ju, Elian. Cila është dëshira juaj, çfarë dëshironi në vitin 2016? Pra, që të luajmë shumë bashkë edhe të bëjmë ekip shumë i mirë. Suksese dhe dash zotit na prezentoni sa më mirë. Dhe Skender, mesajë juaj për vitin 2016, në cilë është dëshira dhe qëllimi juaj në vitin 2016, ku eshin i FC Besën? Në emër të klubit FC Besa, dua të përshëndes të gjithë komitetin shqiptar në Bilbien dhe Rëthin, të falendroj për kontributin e tyre kushtuar FC Besës, për sponsorizimin dhe kohën të cilën kanë kushtuar FC Besës, një falendrim të veçantë klubit e strukturës organizative të FC Besës për punën e tyre të palodhshme, për kushtimin e tyre kushtuar FC Besës. Falendrim të gjithë ata të cilën ndihmojnë që FC Besa të ecë përpara. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe për mundësinë e promovimit të klubit FC Besa në Bilbien dhe Rrethin. Juve, stafit tuaj dhe natyrisht drejtorit të përgjithshëm zotrim Musli Saitit. Falenderojmë shumë për zemërsisht. FC Besa është interesuar që në vit në sezonin e ardhshëm pra që të ngarojmë pra në ligën e parë interregionale. Dhe besojmë fuqishëm që ashtu siç jemi duke punuar, besojmë që të arrijmë suksesin. Ashtu siç e tha Eridoni, bashkarisht duke punuar, bashkarisht të ecim së bashku për të ecur gjatë. Nëse ecim individualisht do të ecim shumë shkurt. Uroj që bashkërisht të ecim së bashku dhe që të arrijmë qëllimet dhe objektivat e tona pra të FC Besës. Pra dhe njerë ju faleminderit shumë, juve dhe ju urojmë një vit të mbarë dhe vitin 2016, suksesit për juve dhe gjithë komunitetin shqiptar ku do që janë. Edhe ne edhe njerë ju faleminderojmë dhe ju dëshirojmë suksesit dhe mbarësi në vitin 2016. Shikosë të nderuar, erdhem në fund të pjesës e parë të emisionit me ekipin e klubit të futbolit Besa Bilbien.